Horoskopi ditor, e shtunë, 2 maj 2026. Dashi. Nëse mund ta menaxhoni, kjo është një ditë e shkëlqyer për të ngadalësuar dhe vlerësuar atë që keni, të dashur dash, dhe në përgjithësi për t'i marrë gjërat ashtu siç vijnë. Ju keni Jupiterin në sektorin tuaj të shtëpisë dhe familjes, në harmoni me Ceresin në shtëpinë tuaj të burimeve, duke rritur ndjenjën tuaj të bollëkullt. Mund të ketë më shumë dëmshuri dhe mbështetje emocionale në dispozicion, dhe mund të ndjeni një dëshirë të fortë për të përkëdhelur, për të dhënë një dhuratë ose për të treguar dashurinë ose shqetësimin tuaj. Nëse kujdesi, mbështetja dhe ngushëllimi nuk janë aq të disponueshme sa do të dëshironit, shfrytëzoni rastin për ta përkëdhelur veten pak tani. Gjithashtu sot, Merkuri hyn në sektorin tuaj të burimeve dhe gjatë qëndrimit të tij deri më 17, mund të jeni duke vënë në veprim disa nga idetë dhe ndërmarrjet tuaja të fundit ose duke shtuar detajet në plane. Zbatimi i informacionit të ri në sipërmarrjet e biznesit dhe të parave mund të ketë një ndikim të fortë. Demi. Hëna e kalon ditën në shenjën tuaj të kundërt, i dashur Dem, duke e vendosur fokusin emocional te të tjerët, veçanërisht një marrëdhënie e ngushtë, partneritet ose një skenar tjetër ballë për ballë. Dita e sotme është e përshtatshme si për aktivitete të lira ashtu edhe për të mësuar dhe punuar në mënyrë të strukturuar, varësisht nga fusha e veçantë e jetës suaj në fjalë. Në aspektin shoqëror, lejimi i gjërave të rrjedhin natyrshëm funksionon bukur tani. Ju jeni të përfshirë, por u jepni të tjerëve liri dhe mirëkuptim, dhe kjo qasje është më e suksesshme për përmirësimin e marrëdhënieve. Merkuri hyn në shenjën tuaj sot dhe do të vazhdojë këtë tranzit deri më 17 maj. Ju keni një zëm të fortë dhe ka më shumë të ngjarë të dëgjoheni dhe të kuptoheni gjatë këtij cikli. Përpjekjet autodidakte mund të jenë veçanërisht të kënaqshme. Meqense Merkuri sundon sektorin tuaj të parave, kjo mund të jetë një kohë kur vijnë parashtesë. Binjakët. Kjo mund të jetë një kohë e shkëlqyer për të mbështetur dikë që ka nevojë për ndihmë, të dashur binjak. Hapja e mendjes suaj dhe krijimi i hapësirës për të papriturën është zgjidhja juaj më e mirë tani. Gjestet që burojnë nga ndjenja juaj e dëmshurisë nuk kanë domosdoshmërisht nevojë për shpjegim tani. Ritmi i sotëm frymëzon durim dhe ndihet mirë të ngadalsoni pak. Sundimtari juaj, Merkuri, lëviz në shenjën menjëherë pas shenjës suaj, ku do të qëndrojë deri më 17 maj. Ky tranzit ngjall nevojën për të rishikuar ngjarjet, idetë, projektet, interesat dhe shtigjet e të nxënit të fundit, ndërsa përgatiteni për një cikël të ri në pak më shumë se 2 javë. Çështjet e kaluara ose çështjet private janë një fokus i fortë mendor në periudhën që vjen. Ju përfitoni më shumë nga aktivitetet kontemplative ose meditative, kërkimi dhe reflektimi tani. Gaforia. Ekziston një ton i dallueshëm humanitar në këtë ditë që meriton shumë vëmendjen tuaj, i dashur gafore. Jupiteri, i cili aktualisht po kalon tranzitin e shenjës suaj dhe po rrit besimin në personalitetin dhe prezantimin tuaj, po harmonizohet me Ceresin në sektorin tuaj të miqësisë. Miqt mund të vinë në ndihmë tani, ose mund të ndiheni tërësisht të frymëzuar nga diçka që po ndodh në rrjetet tuaja. Pozitiviteti juaj po tërheq të tjerët tani. Energjitë e sotme janë të mira për të gjeneruar ide dhe për të shfrytëzuar sa më shumë informacionin e ri që po ju vjen. Gjithashtu, Merkuri fillon tranzitin e tij në shtëpinë tuaj të 11 diellore, duke ju vendosur në një pozicion të mirë për mendim krijues dhe ide të freskëta deri më 17 maj. Mendja juaj është veçanërisht e hapur dhe komunikimet rrjedhin pa probleme gjatë këtij cikli 2 javor. Luani. Aktivitetet prapas skenave mund të jenë shëruese, të dobishme dhe tërësisht ato që ju nevojiten sot, i dashur Luan. Jupiteri, aktualisht në sektorin tuaj të privatësisë, lidhet mirë me Ceresin dhe marrja e hapësirës që ju nevojitet për të performuar ka kuptim tani. Këto ditë, përqendrimi i vetes në privatësi çon në suksese shumë më të ëmbla. Hëna në fund të tabelës suaj sot përforcon nevojën për të pushuar shtesë në mënyrë që momentet kur jeni aktiv të jenë edhe më kuptimplote. Gjithashtu, Merkuri zhvendoset në shtëpinë tuaj të 10 diellore, ku do të vizitojë deri më 17 maj. Me Merkurin që kalon nëpër sektorin tuaj të karrierës dhe reputacionit deri atëherë, jeni të prirur të mendoni ose të flisni më shumë se zakonisht për planin tuaj të jetës, qëllimet e karrierës, mundësitë dhe përgjegjësitë. Merkuri është analitik dhe racional, dhe këto cilësi mund të zbatohen në këto fusha të jetës. Megjithatë, kur është nën presion, Merkuri mund të jetë gjithashtu nervoz dhe shqetësues. Virgjëresha.
Virgjëresh e dashur, mund të kënaqeni duke u dhënë njerëzve në jetën tuaj më shumë liri sot. Kjo është një ditë e mirë për të falur dhe për të parë situatat dhe njerëzit përmes një lente më të dhëmshër, por edhe për t'u dhënë një dorë dhe për t'u përfshirë, madje edhe në gjëra të vogla. Mërkuri fillon tranzitin e tij në sektorin tuaj shpirtëror sot, duke u bashkuar me diellin atje, megjithse ata nuk do të takohen zyrtarisht deri më 14 maj. Mërkuri do të qëndrojë këtu deri më 17 maj, duke lëvizur në harmoni me shenjën tuaj dhe duke rritur aftësitë tuaja të komunikimit. Ky tranzit e zhvendos fokusin tuaj jashtë dhe i ngre mendimet tuaja. Ju po mendoni për ide të mëdha dhe po projektoni veten në të ardhmen, dhe ky fokus tenton të ndihmojë në ngritjen e humorit tuaj. Jeni më pak të preokupuar me punët tuaja praktike dhe jeni më të guximshëm dhe spontan kur shprehni mendimet tuaja dhe ndani idetë tuaja në javët në vijim. Peshorja. Hëna e kalon ditën në sektorin tuaj të burimeve, peshore e dashur, dhe ju kërkoni pak stabilitet. Mund të ketë zgjidhje të vërteta për të zbuluar kur bëhet fjalë për biznesin, punën ose çështje të tjera praktike, dhe truku është t'i lini ato të vinë tek ju. Të lejoni intuitën tuaj të dalë në pa funksionon më mirë vetëm për momentin, dhe kjo mund të nënkuptojë tërheqje të përkohshme nga një problem. Dhemshuria dhe durimi janë në furnizim më të madh se zakonisht. Mërkuri zhvendoset në shtëpinë tuaj të 8 diellore sot, duke rritur aftësitë tuaja vëzhguese dhe perceptuese për më shumë se 2 javë, deri më 17 maj. Dielli tashmë po kalon nëpër këtë zonë të tabelës suaj diellore dhe tani ka shoqëri. Ju jeni më vëzhgues gjatë kësaj periudhe. Jeni të prirur të shikoni dhe të mësoni në vend që të hidheni në veprim. Akrepi. Konsideratat emocionale kanë tendencë të kenë përparësi ndaj atyre materiale sot, i dashur akrep, por nuk keni frikë nga përpjekjet e mëdha kur bëhet fjalë për të punuar drejt qëllimeve tuaja më të gjera. Mund të ketë një shfaqje të mirë mbështetjeje midis jush dhe një partneri, ose një ndjenjë se ndarja e besimeve dhe ideve çon në një lidhje më të thellë dhe shumë më të përmirësuar. Shpreha juaj e vetvetes përmirësohet me një kuptim më të madh të tjerëve. Mërkuri kalon në shenjën tuaj të kundërt sot dhe do të ndikojë në këtë fushë për më shumë se 2 javë. Dielli është tashmë në këtë zonë të tabelës suaj diellore dhe me Mërkurin këtu gjithashtu ka një fokus më të fortë në ndërveprimet tuaja. Mund të jetë një kohë e shkëlqyer për t'u hapur ndaj një partneri ose miku të mirë. Njerëzit në jetën tuaj mund t'ju ndihmojnë të lidheni më mirë me idetë tuaja, pasi komunikimi me ta duket se nxit proceset tuaja të menduarit. Nuk keni pse të bini dakord me dikë që ata të ndërhyjnë në vendimmarrjen tuaj. Në fakt, reagimi juaj ndaj reagimeve ju ndihmon të kuptoni më mirë nevojat dhe dëshirat tuaja. Potenciali për ide dhe mendime të freskëta është i fortë. Tani preferohen mjediset individuale. Shigjetari. Kjo është një kohë e mirë për të marrë frymë thellë, i dashur shigjetar, pasi hëna kalon një ditë tjetër në shenjën pas shenjës suaj dhe bota duket se kërkon pak më pak nga ju. Ndërsa jeta ka të ngjarë të përfundojë përsëri së shpejti, aspektet e sotme janë të mira për të lënë përkohësisht pas qëllimeve dhe shqetësimeve materiale për të ndihmuar shërimin. Mund të përfitoni nga marrja e kohës dhe hapësirës shtesë për veten tuaj, veçanërisht nëse keni nevojë të kryeni punë. Ka energji të mirë me ju për të bërë diçka krijuese, veçanërisht një projekt ose aktivitet që kërkon përkushtim dhe fokus. Jeni gjithashtu në një pozicion të mirë për të zgjidhur një problem të lidhur me punën me qasjen e kundërt, duke i lënë gjërat të bien në vendin e tyre dhe duke shmangur stresin për detajet. Gjithashtu sot, Mërkuri fillon tranzitin e tij në shtëpinë tuaj të 6 diellore, ku do të ndikojë për më shumë se 2 javë, deri më 17 maj. Ky tranzit rrit interesin tuaj dhe vëmendjen ndaj detajeve, punës, shëndetit dhe zgjidhjes së problemeve. Dielli është tashmë në këtë sektor të tabelës suaj diellore dhe Mërkuri mendor me lëvizje të shpejta rrit aftësitë tuaja analitike. Bricjapi. Ndër veprimet tuaja me të tjerët kanë shumë për t'ju mësuar tani, i dashur bricjap, dhe një marrëdhënie kyçe mund të përfitojë nga një qasje me mendje të hapur dhe zemër të hapur. Një shpirt i dobishëm mund të forcojë një lidhje tani, pasi edhe gjesti më i vogël, nëse është i sinqert, mund të shkëlqejë. Gjithashtu sot, Mërkuri fillon tranzitin e tij nëpër shtëpinë tuaj të 5 diellore. Ai do të qëndrojë këtu për pak më shumë se 2 javë, duke u takuar përfundimisht me diellin dhe duke nxitur ide të shkëlqyera për të shijuar dhe shprehur veten. Ky tranzit lehtëson komunikimet, duke ju ndihmuar të përcjellni idetë ose mesazhin tuaj, gjë që është një plus i vërtet këto ditë.
Komunikimet kanë më shumë rëndësi se zakonisht tani, dhe për fat të mirë, ndarja e mendimeve tuaja vjen më natyrshëm dhe spontanisht. Ujori. Edhe gjestet e vogla sot mund të ndihmojnë në pastrimin e bllokimeve emocionale në marrëdhëniet tuaja, i dashur ujor. Me energjinë shëruese të ditës, mund të gjeni gjithashtu mënyra për të përmirësuar gjendjen tuaj mendore dhe ndjenjen e qëllimit ose misionin. Është një ditë e mirë për të sjellë pak magji në një projekt në shtëpi ose në punë. Vëmendja e rreptë ndaj detajeve nuk favorizohet në këtë drejtim, por aktivitetet më të lira mund të shkojnë shumë mirë. Hëna kalon një ditë tjetër në krye të tabelës suaj diellore, duke ju inkurajuar të mendoni në plan të madh, ose të paktën afatgjallë. Të kesh një ndjenjë se ku dëshiron të jesh vite më vonë mund të të ndihmojë të frymëzosh ose të drejtosh tani. Mërkuri lëviz në sektorin tënd të shtëpisë dhe familjes sot, ku do të kalojë deri më 17 maj. Dielli është tashmë në këtë zonë të tabelës suaj diellore, dhe tani me Mërkurin këtu, je edhe më i interesuar të vendosësh dhe të përqendrohesh. Megjithatë, mund të ketë shumë aktivitete të lehtë në frontin e shtëpisë, ose biseda dhe mendime më të shpeshta që lidhen me jetën tënde personale. Peshqit. Je në formë të mirë për aktivitete krijuese sot, të dashur peshq. Energji e shkëlqyer është me ty për të ndarë idetë tua me dikë që të intereson, si dhe për të treguar mbështetjen tënde për mendimet, besimet ose metodat e dikujt. Ndonjëherë të ofrosh respekt për idetë e një personi, pavarësisht nëse je dakord apo jo me të gjitha pikat më të hollësishme, është pikërisht ajo që ata kanë nevojë dhe duan nga ti lidhjet mund të përmirësohen sot. Mendja jote është veçanërisht pjellore me ceresin në sektorin tënd të komunikimit dhe sot, të tjerët po e vlerësojnë perspektivën tënde unike. Mund ta ndihmosh dikë të dalë nga një situatë e vështirë me këshilla të shëndosha dhe fjalë inkurajuese. Gjithashtu sot, Mërkuri zhvendoset në sektorin tënd të komunikimit për një qëndrim mbi 2 javë, duke nxjerrë në pa kuriozitetin, dëshirën tënde për të ditur dhe mësuar, vëmendjen ndaj detajeve dhe aftësinë për të bërë shumë gjëra njëkohësisht. Ju shijoni një rrjedhë mjaft të qetë dhe natyrale të komunikimit gjatë këtij tranziti, i cili është një plus i vërtet në këtë kohë kur ajo që komunikon ka më shumë ndikim se zakonisht. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.